Në debatin e sotëm të organizuar nga Këshilli i Veprimit Rinor lokal në Gjilan, janë debatuar gjëra gjatë sfidat e të rinjve të kësaj komune për rolin e tyre në shoqëri, si dhe vizionin për të ardhmen e kësaj kategorie, e cila përbën pjesën mbase më sublime të popullatës. Në fjalën e tij të rastit, komandanti i stacionit policor në Gjilan, majori Remzi Azemi, ka theksuar bashkëpunimin që ky institucion i sigurisë ka pasur me rinin gjilanase, duke u shprehur i gatshëm dhe në funksion të vazhdimit të bashkëpunimit të gjitha formave me të rinj. Ne si policia e Kosovës i kemë dhënë njerëz zakonisht shumë rëndësi rinis, jemi të hapur për bashkëpunim, kemi qenë gjithmonë dhe të jemi gjithmonë në përkraje të tyre, në përkraje të projekteve të tyre, si dhe në të gjitha aspektet që ka në bojnë me lamin e siguri. Në komunën Gjilanit, prej kur flasëm në pozitën e komandantë stacionit policor në Gjilan, kemë pas një bashkëpunim mjaftueshëm të mirë me organizatat rinore. Sfidat kryesore të identifikuara të rinis gjilanase pas shpallet së pavarësis, si pas Selim Dagut, kanë qenë të shumta, përfshirë lirinë e shprejes dhe veprimit, punësimin, humbjen e shpresës dhe besimit, aspektit emocional që ndërlidhet me humbjen e besimit e të tjera. Përveç këtyre sfidave me të cilat është identifikuar periudha post pavarësi në Gjilanë më gjërë, si pas ti sfida në vete janë identifikuar edhe leadershipi të rinve, niveli i arsimimit e të tjera. Një element tjetër që dua të përmend është sfida për arsim, që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, për cilësinë dhe cilësinë e mësimdhënies dhe studimeve. Duhet prapë me përmend një statistikë të Friedrich Ebert Stiftung, ku thotë se 92% e të rinjëve dëshiron që të vazhdojnë arsimin e lartë, edhe vetëm 22% të këtyre presin punësim pasi të kryin studimet. Ndërkaq për Genc Mustafën, udhëheqës i sektorit të rinis në komunën e Gjilanit, rinia ka luajtur rolin e saj të pakontestueshëm në bërjen e shtetit, ndërkohë që pas periudhës së pavarësisë, roli i kësaj kategorie vitale të shoqërisë nuk është në nivelin e dëshiruar. Tash, në 9 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, rinia jo vetëm në Gjilan, po edhe në gjithë Kosovën duhet jetë një zë i fuqishëm, një zë unik dhe me një platformë të vetme për zhvillimin dhe shtëndërtimin e Kosovës. Debati i sotëm është cilësuar mjaft konstruktiv, ndërkohë që edhe pjesëtarë të shumë prezent të rinis kanë ngritur shqetësimet e tyre duke pasuruar diversitetin e debatit për identifikimin e alternativave në funksion të krijimit të identitetit meritor të tyre në shoqëri. Organizimin e sotëm të këtij debati e ka vlerësuar edhe vet organizatorja Djellza Selishta, kryetare e Këshillit të Veprimit të Rinjve lokal në Gjilan. Ajo është prehur e kënaqur me efektin e debatit dhe nxjerrjen e konkluzioneve, ndërsa ka konfirmuar angazhimin e saj në organizimin e debateve të kësaj natyre, pasi sipas saj kjo formë organizimi dhe ky interesim është dëshmuar produktiv në gjetjen e alternativave për të rinjt. Angazhimi im në KVRL është ky, dhe do të jetë edhe në vazhdimësi, do të kemë debate të shumta, sepse po e shoh që sadopak është një metodë për me i thonë ato që ka neve na mundojnë, edhe kjo do të jetë edhe në vazhdimësi, do të kemë edhe aktivitetet e tjera, po debatet do të jenë shumë të shpeshta, se që ka ndodhë deri më tani. Debati i sotëm i organizuar nga Këshilli i Veprimit Lokal në Gjilan është vlerësuar lart edhe nga pjesëmarrësit tjerë, derisa është konstatuar edhe domosdoja e vazhdimit të mëtem me organizime të këtij lloji për vënien në pas të synimeve, aspiratave e ambicieve, por edhe shqetësimeve të përgjithshme të rinis në funksion të fuqizimit të rolit të tyre në shoqëri.